Kur një qytet është duke marrë një trajt të re, ajo çka është rëndësishme është që teksa fiton tiparet modernes të ruaj identitetin e tij historik. Dhe në fakt, ne do të kemi mundësi që të njohim vizionin e urbanistëve, gjithashtu dhe arkitektëve të ndryshëm nga gjithë bota, të cilët do të jenë prezent për të shfaqur vizionin e tyre në 2 ekspozita të ndryshme të nisura dje më datë 10 tetor deri më datën 17 tetor. Kjo për të treguar vizionin e tyre, për të treguar një qasje ndryshe dhe për të parë edhe ne Tiranën në sytë e tyre. Me ne në studio është Miguel drejtori i Çibik dhe Kristof. Kënaqësi që jemi së bashku. Mëngjes, mirë se vjen. Hello, good morning. Përshëndetje, mirëmëngjes. Çfarë është menduar të sillet Tiranës përmes këtyre 2 ekspozitave? Okay, thank you for this invitation. Ju faleminderit për ftesën. Actually, our studio has 15 years of existence in Czech Republic. Studioja jon ka 15 vjet që është hapur në Republikën Çeke. This first decade of our studio, Dhe dekada e parë e studios son, kemi botuar edhe një libër që është që flet se si arkitektura ka ndërtuar identitetin e qyteteve tona, se si ndihmon arkitektura në krijimin e qyteteve më të mira. Humans in the center of the architecture. Që qyteti ketë në qendër njerëzit në arkitekturën e vet. Exhibition in London this year. Ky libër e ka pas prezantimin e vet të parë në Londër këtë vit. Of Tirana. Gjatë bisedimeve me kryebashkiakun e Tiranës para disa kohësh, ai donte që të njëjtën ekspozitë ta sillnim edhe këtu në Tiranë. The exhibition will be at Court. From 24th to 27th. Ekspozita do të jetë edhe në datat që përmendët ju. We are happy to invite everyone. Kemi kënaqësinë që t'i ftojmë që të gjithë që ta ndjekin këtë ekspozitë. Michael, bëhet fjalë për një hartë digjitale e cila projekton qytetin në një formë të caktuar, por çfarë synon Faber 2024 të sjellë në Tiranë? Ne e dimë që një ndër mënyrat më të mira për të identifikuar një qytet është përmes arkitekturës së tij. Po përse vjen në Shqipëri? Okay. With why we are in Tirana, basically it's a simple question because we është shumë e thjeshtë ardhja jonë në Tiranë, sepse kemi fituar çmimin e parë të konkursit ndërkombëtar për ndërtimin e një kulle në bulevardin e ri këtu në Tiranë. Ndaj kam 2 vjet tashmë që vi këtu, nuk është njëra ime e parë që vi këtu. Vim rregullisht. Ndaj përpiqemi ta kuptojmë Tiranën, Shqipërinë, identitetin, karakterin e vetë qytetit. Ndaj kemi ardhur edhe me këtë ekspozitë, ky është qëllimi. Çfarë mendonin që gjatë këtij qëndrimi në Tiranë keni zbuluar që i përket identitetit ton? Dhe ju mund ta ruani përmes punës tuaj. Like for us, it's really essential to be për ne është e domosdoshme që të jemi specifik në për çdo qytet. Ka pasur disa raste në arkitekturë. Mjafton të shkoni në Vjenë, në Londër, në Abu Dhabi apo dhe në New York, ku çdo ndërtesë duket njësej. Dhe nuk e dalloni dot nëse jeni në Kinë, në Amerikë apo në Londër. Mendojmë që arkitektura nuk mund të vazhdojë në pasi çdo komunitet dhe çdo qytet ndryshon për sa i takon klimës apo disa komunitete njerëzish, të vendasve edhe shumë gjërave të tjera. Ndaj përpiqemi që gjithmonë arkitekturën ta bëjmë në funksion të vendasve dhe të vendit. Këtu kemi zbuluar që qyteti është krejt ndryshe dhe edhe njerëzit janë ndryshe. Qyteti ka më shumë ngjyra. Njerëzit jetojnë në rrugë. Janë krejt ndryshe, guri vendas për shembull, ose trashëgimia vendase.
e krijuar paksa ndryshe. Krijon një gjeometri ndryshe në qytet pasi dallohen shumë më tepër harqe. Identiteti i qytetit është krejt ndryshe nga qyteti i Vienës apo i Pragës. Mundohemi ta kuptojmë hap pas hapi. Dhe në një farë mënyre të sjellim diçka që pastaj të ndërtojmë Tiranën. Pra, përmes projektit në Bulevardin e Riu keni menduar të ndërthurni arkitekturën moderne me element kulturor dhe historik të Shqipërisë, që me thënë të drejtën e krenojme sepse i kemi të shumt. Cilin nga elementët shqiptar, historik, tradicional, do shohim më së shumti, do dominoj në këtë vepër arkitekturore që ju do sillni në jetë në Tiranë? This one, for example, like everyone can see, then për shembull të gjithë mund ta dallojnë që në ekspozitë. I want to invite everyone really to see the exhibition at Code. Nxisë të gjithë që ta ndjekin ekspozitën për të dalluar, për të kuptuar dhe shumë më tepër. Por për shembull një gjë është materiali dhe ngjyra e ndërtesës. Do të jetë në nuancat e së kuqes. Sepse nuk duam të sjellim një tjetër ndërtesë betoni, ngjyrë tipike gri apo me xhama, nuk është ky qëllimi. Siç e thash, Tirana është qyteti i diellit edhe i ngjyrave, ndaj nuk donim të krijonim diçka që do të ishte njësoj me të njëjtën ngjyrë tipike gri. Ky është një element, ka edhe gjëra të tjera, po mendojmë që se si mund të jemi në funksion të klimës, sepse klima këtu ndonjëherë është vera këtu është ndonjëherë është jashtëzakonisht e nxehtë. Ndaj duhet kujdesemi që ndërtesa të mos thith shumë nxehtësi. Ndaj çdo apartament duhet të ketë të fshehura sistemet ajrit kondicionimit për të mbrojtur pjesën e brendshme të ndërtesave që të mos shkojnë në tej nxehje. Ka shumë gjëra që nga materialet e fasada, duke pasur parasysh edhe kushtet klimatike. Duke njohur praktikën e studios tuaj, ne besojmë që ju keni aplikuar projektet tuaja në shumë vende të botës dhe kjo ju bën të njihni natyrën urbanistike të secilit kryeqytet. Mos ndoshta në një vend si Tirana, i cili nuk ka marrë një trajt finale, dhe pse shumë e zgjedhin, do ishte mirë që të ndërtonim në mendimin tuaj pak, por me kriter. Teksa flasim për ndërtesat e mëdha, ato që të rrëmbejnë vëmendjen. Qellë gërvishtës. I'm trying to hear the answer, the question. You know, like it's if I understood correctly the question. I think there is still a need of Nëse kuptova mirë pyetjen, mendoj se ekziston ende nevoja për të bërë shumë çka në Tiranë. Në këtë kuptim, ne jemi të ngjashëm me Republika Çeke dhe Shqipëria kanë një të shkuar të ngjashme. Dhe fati i përcaktuar nga e shkuara jonë bën që të krijojmë infrastrukturë pasi nuk duhet të mungojnë galeritë e arteve, pishinat, stacionet e trenave. Pra praktikisht mungon të gjithçka edhe në vendin tonë dhe jemi munduar që hap pas hapi t'i ndërtonim këto. Ekziston të nevojë e madhe për strehim, për hapësira pune. Mendoj që Tirana ka ende nevojë për të ndërtuar shumë. Sepse Tirana e para 20 vjetëve nuk ka qenë aq efikase, pasi ka qenë shumë e hapërdar, gjë që e bënte edhe trafikun shumë më të ndërlikuar.
Ndaj prirja për të arritur densitetin e popullit është gjë e mirë që të mos zgjerohet edhe më shumë, po të qëndërzohet, falet e natyrës suaj të mrekullueshme. Më duket shumë e arsyeshme që qytetit i shtohet popullsia në qendër, dhe në këtë drejtim Tirana ka bërë një punë goxha të mirë që duhet vazhdojë sigurisht. Sigurisht që kullave kombinuar me ndërtimet më të ulta është gjë e mirë. Nuk ka kudo kulla, nuk do ta thosha, ka vetëm në disa vende specifike. Jo, kjo nuk e bën domosdoshmërisht Tiranën si New Yorku apo Dubai. Mendoj se qasja që është praktikuar deri më tani në Tiranë është goxha e mirë, sepse është bërë një alternim shumë i mirë mes ndërtesave të larta dhe atyre të mesme ose më të ulta. Mendoj se duhen edhe ndërtimet e larta për të shfrytëzuar hapësirën, por edhe mendoj që ky kombinim i ndërtesave më të ulta me atyre më të larta dhe me hapësirat publike është një ide shumë e mirë. Jam shumë i lumtur që e shoh këtë gjë këtu. Në kjo se ndalemi pak në histori, kemi kuptuar që kemi përfunduar në një arkitekturë moderne, duke lënë pas stilin barok, duke lënë pas stilin brutal, duke lënë pas stilin gotik, neogotik. Përse sot po dominon arkitektura moderne në ndërtesat e reja, kur njëkohësisht në momentin që ne vizitojmë një vend të ri, menjëherë i drejtohemi arkitekturave që i përkasin epokave paraardhëse. Neve na iluminojnë duomot, na iluminojnë kishat, katedralet, bazilikat, ndërtesat e vjetra, parlamentet që kanë një arkitekturë të caktuar. Pse po ndërtohet vetëm në stilin modern sot? Pyetje me vend, por kjo i shërben edhe publikut. Mendoj se nuk mund shtiremi që të ndërtojmë sot katedrale me stil gotik apo me stil romak. Kjo është mënyra jone e jetesës sot, dhe çdo qytet ndërtohet me shtresa. Nëse Praga është ndërtuar kryesisht me stil gotik në epokë gotike, ka qenë identiteti i Pragës ose kohe. Nëse do fillojmë të shtiremi sikur kemi katedrale gotike apo gjëra të ngjashme, do të humbni identitetin tuaj dhe shtresat që ju përbëjnë. Unë jam kategorikisht kundër shtirjeve dhe ndërtesave të rreme, nuk është mënyra e duhur, por mendoj se është e rëndësishme që ato që po ndodhin, siç po ndodh këtu në Tiranë, nuk po i prishnin ndërtimet e epokës italiane, siç është në bulevard ose stadiumin e ri, është ruajtur pjesë e stadiumit vjetër dhe është ndërthurur me të riun. Ose për shembull piramida. Mund të zgjidhnit ta shëmnit, sepse përfaqësonte monumentin e diktatorit. Por zgjodhët ta ruanit edhe ta shndërronin në diçka të re. Mendoj se është shumë e rëndësishme që të ruhet historia e mëparshme, gjurmët e historisë, edhe t'i shfrytëzoni. Jemi përkrahas shumë të mëdhenj të transformimit të arkitekturës. Diçka nga e cila mund të mësojmë nga qytetet tona në Shqipëri është që ta praktikojmë në Shqipëri, është që nuk duhet shëmbur çdo gjë. Ndonjëherë është mirë që disa gjëra të ruhen, siç janë disa fabrika që duhen ruajtur, një pjesë e fabrikave dhe të shndërrohen. Sepse në Prag ne kemi humbur shumë nga trashëgimia jonë industriale,
Edhe bashkë me të kemi humbur dhe një pjesë të historisë duke fshirë një pjesë të mirë të pjesëve tona industriale. Është mëkat për fëmijët tanë. Meqenëse se përmende piramidën, le mos ndalemi tek zhvillimet historike të shekullit të fundit, le ta quajmë kështu. Por përpara se të vini në Shqipëri, sa shumë keni studiuar për historinë e Shqipërisë, për të ditur edhe cilat janë elementet karakteristik historik, kulturor, tradicional, arkitekturor që Shqipëria ka, duke marrë parasysh që për hir të vërtetës jemi një ndër popujt dhe qytetrimet më të vjetra të Evropës. Pra do shumë punë dhe kërkim. Për të qëndruar identitetit, absolutisht. We are like every time I try to understand as much as possible. We did one competition. Përpiqemi gjithmonë kur në çdo konkurs, sa herë që e humbim një konkurs edhe marrim pjesë në një tjetër, informohemi gjithmonë më shumë, por edhe për Shqipërinë dhe për Tiranën, ndaj filluam të mësonim rreth historisë, vazhduam me të, që për studion tonë është shumë e rëndësishme që të kemi edhe arkitekt shqiptar në studion tonë. Kemi arkitektën tonë shqiptare, është natyrë shumë interesante, sepse është nga Shqipëria, por ka studiuar për arkitekturë në Çeki, e flet gjuhën tonë, por është pjesë e zyrës e studios sonë, është një ndihmë e jashtëzakonshme për studion tonë. Duke treguar gatishmëri për të pasi puna këtu për të është shumë e rëndësishme. Është një ndihmë shumë e madhe që kemi pjesë tonën edhe një arkitekt shqiptare. Do devijoj paksa nga tematika, por do doja një koment tuaj duke u nisur dhe nga eksperienca juaj për sheshin tonë Skënderbej. Besoj që është pika që merr shumë vëmendje në Tiranë edhe do doja të dëgjoja optikën tuaj. Yeah, like I'm really happy you asked me this question. Më vjen shumë mirë që më bët të pyetje. Because Skënderbej Square for me sepse sheshi Skënderbej për mua është ndërtesa për projekti më i mirë që keni bërë deri tani në Shqipëri. How come? Është diçka që më pëlqen shumë. Është bërë me gur vendas. Është shumë interesante edhe se si kanë bërë këto shëndra të tjera në mënyrë shumë interesante. Mund të jetë shumë e mërzitshme që të bësh një shesh të rrafshët. Por në qendër e kanë ngritur më tepër dhe ka krijuar një terren shumë të këndshëm që në një farë mënyrë lidhet edhe me karakteristikat e natyrës së Shqipërisë, e gjeografisë së saj. Ndaj më duket gjetje shumë interesante. Por edhe për njerëzit kur kalojnë që ka ulje e ngritje si relief, parkingu i nëndeshëm, lart ka pyllin, bimësin, mua ky më duket projekti më i mirë në Shqipëri. Nëse do t'isha unë arkitekti këtij projekti, do të krenohesha me veten time. Michael, një pyetje të fundit kam unë. Në qoftë se vendosim përballë sheshin Skënderbej dhe sheshin Venkeslas, kush kryeson? Skënderbej. Kjo ishte një pyetje për ta mbyllur edhe për ta mbyllur me shaka. Michael, ne të falenderojmë shumë për kohën dhe për gjithë informacionet që ndave mbi të gjitha për këtë projekt që urojmë të jap një tjetër faqe kryeqytetit tonë Tiranës, i cili për hir të vërtetës është një qytet në zhvillim e sipër. Thank you very much. Kënaqësi gjithë diskutimin shumë, falenderojmë shumë që të kemi një shkëmbim edhe eksperiencash midis urbanistëve dhe arkitektëve. Ndërkohë që publiku i themi të shijojë fundjavën, ne do shihemi sërish të hënën së bashku. Në 7:05.